Banorët në lagjen Pole të fshatit Udhënisht kanë probleme të vazhdueshme të cilat kërkojnë të jepë zgjidhje. Ata shprehen se në këtë zonë janë bërë disa investime her pas here, por nuk janë funksionale, përfshirë shkollën, qendrën shëndetësore dhe ujin e pishëm. Shkolla ka dalë jashtë funksioni dhe nxënësit janë të detyruar që të ecin në këmbë për një kohë të gjatë për të shkuar deri tek shkolla e fshatit, ndërsa uji i pishëm don se sapo është ndërtuar në çesmat e shtëpive, uji vijon të jetë me probleme, ku her pas here ka edhe ndotje. Problem tjetër që ka qenë çdo herë prezent janë kanalizimet për ujrat e zeza. Në këtë lagje me rreth 200 familje, ujrat e zeza janë mbi tokë duke u kthyer në burim infeksioni dhe përhapin aromë të keqe. Në radhë të parë një herë, për sa i përket infermierisë, e ben për i formalitet dhe nuk funksionon për një gjilpera, për një lidhje, një vrasje të vogël. Të më thënë, kjo është një minus një herë. Ujët, ujësjelë që e beri ujët, edhe shumë problematike ka dalë se del i pa vlefshëm, me analizat që janë beru. Edhe nuk e dimë ne vetëm, ne shumë përdorim vetëm për të lare për ashtu se për të pirë, shikyrë kemi qezmat të tu, ne i ka falur Zotin edhe funksionojme me to. Për ujrat e zeza mos pyet dhe me kërë notojnë kanalet janë papastruara, mbajnë gramët të keqe se shkarkojnë afër shtëpive, kanalizimet i kanë grumbulluar, edhe kështu që nuk janë në nivelin e durë. Kjo lagje 7 shtëpi ka qenë, tash ishtë 200 shtëpi, logarit ka edhe të ikur, po ka të erdhur shumë. Ka një popullsi besa goxhatë.